Vera. Ky është ai i sinqerti që synon xhenetin. Shumë kena për të thonë, po inshallah, bo dobi dhe kaq. Kujdes, ke shpejt e buja. Mas meni pa lajmëru, lajmëroni, thërrni, jepni selam, edhe kujdes, me hall, pa hall, shifeni mirë, se Allahu na rujt, Mund të jeni dhe viktimë mas mi. Unë s'po them një tjetër, gjithë ne, Allahu na rujt inshallah. Dhe na bëftë sinqertë. Wa ala ali Muhammed. Kema sallejte ala Ibrahime, wa ala ali Ibrahime, inneke hamidun mexhid. Allahumma barik ala Muhammed, kema barekte ala Ibrahime, wa ala ali Ibrahime, inneke hamidun mexhid. Lus Allahun të na i pranojë salavatet për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. O Allah na fal na mëshiro gjithë ne që jemi këtu ja Rabbil Alamin. O Allah na mbroj ne. Nderin ton ja Rabbil Alamin. Dignitetin ton ja Rabbil Alamin. Burrnin ton, grunin ton ja Rabbil Alamin. Ç'kemi? O Allah na i mbroj. Burrat ton, gratë tona, fëmijët ton, nga kjo lloj e keqe ja Rabbil Alamin. O Allah na mbaj në kujdesin e madhërisë tënde. Na i vazhdo jetët me iman, me besim, me mirësi dhe begati, ja Rabbil Alamin. O Allah, gjithë ata që vijnë sot me borxhe, ndihmoj, ja Rabbil Alamin. Ato që vijnë smunë, shëroj, ja Rabbil Alamin. Ato që vijnë pa martu, martoj, ja Rabbil Alamin. Me djem dhe me vajzat gjithë xhematin tonë, dhe gjithë besimtarët dhe besimtaret kudo që janë, ja Rabbil Alamin. Ato që vijnë varfër, o Zot, pasuroj me hallall. Begatoj, ja Rabbil Alamin. Me një mënyrë që të mos kenë nevojë me e shtri dorën kërkujt, veç madhërisë tënde, ja Rabbil Alamin. O Allah, na fal na mëshiro gjithë ne, pjesëtarët e familjeve tona, dhe mos na nxjerr prej kësaj xhamie, vetëm se me gjynahet falun, ja Rabbil Alamin. O Allah, të lutem për gjithë ne, Na begato, ja Rabbil Alamin, na fresko me një shi të bereqetshëm, ja Rabbil Alamin. Ne, familjet tona, trojet tona, shpitë tona, gjanë e gjallë, gjithçka na ke dhanë, na e fresko me një shi të begat, ja Rabbil Alamin. Audhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Allahu na urdhëron që të jemi të drejtë, të jemi edhe bamirës ndaj njëri tjetrit, por na urdhëron që të falim namaz. Namazi na afron tek Allahu dhe na largon nga çdo e keqe, e Allahu të na i pranojë namazet tona. Allahu Akbar Allah.